Raundi i parë i regjistrimit në universitete është mbyllur ditën e premte. Sipas të dhënave nga Rasht, 80% e maturantëve janë të regjistruar. Fokusi i të rinjve këtë vit është tek mjekësia dhe programet e IT-s, si inxhinieria teknologjike, të orientuar kjo nga tregu i punës. Të shpresojnë që të paktën të arrijnë rreth 85%, që do të thotë do ishte historia më e mirë gjithë viteve të fundit. Mjekësia është zaurur brenda 4 ditëve të para. Tek teknologjisë informacionit ka përshkruar të zaurimit sepse ka një numër të lartë aplikimesh. Por edhe degët me konkurs, do të pas parasysh që degët që kanë konkurse tipi arkitekturës ose degët e urbanistika, etj. Dhe ata janë zëruar masën 100%. Ekonomiku dhe juridiku vijojnë të jenë në listën e 5 degëve që ka më shumë aplikime, por një trend që ka ardhur duke ndryshuar të paktën 5 vitet e fundit. Juridika ka një historinë normale, më thëmë do të pasur përshë që grupimi tretë i degëve të cilat kërkojnë dhe aplikojnë maturantët janë degët ekonomike dhe juridike, por do të pasur përshë që janë dhe programe shpëndara në gjithë të universitetet, më thëmë po të zhjo universitet ka ofronë mundësin të studosh degë ekonomike ose degë të drejtësisë. Për shkak të disa prej degëve të ezauruara, shumë maturantë kanë zgjedhur të aplikojnë në universitetet e tjera të vendit, duke pasur kështu një rritje të regjistrimeve. Një sulm shumë i ka dhe bujësori. Ka realizuar mbi 50% të kuotave. Nga rrethet e curit më të mirë ka Durrësi për momentin, që ka mbi 1200 aplikime, e ndjekur nga Elbasani me 850 regjistrime. Pastaj vjen Shkodra, Vlora dhe mbi 600 regjistrime dhe Korça me Gjirokastër. Ndërkohë në fundjavë, të gjithë ata që duan të ndryshojnë degë kanë 48 orë kohë të kryejnë regjistrimet.